Ai, unë, Mos ti ditë e para që mi Big Brother, ditën e dytë, tretë, më pasën bisedë me thonë gjakucën, më ka tregu për femrën e tij, më ka tregu që është në gjendje me lënë shtëpinë për to, do më këtë sen që ka thonë ta me kalimin e kohës, I know, so ne Mi ka vetëm fol me tregu. Klodin. Edhe kuptohet që s'është ish lidhje, kështu veç hajt lidhje, që ka dikon jashtë, po s'është një që bëjnë sigur. Ai Haveri është një kokë këmbi i dashurun. Yes. Fakin që shumë ka thonë mu. Yes, jo, e kam puna. Me atë sa po e kuptoj unë, njëri pi treshës Klodi, Lëndrim dhe Eliona duhet mu eliminu dhe me që Eliona është potencialist fituese e këtij Big Brotheri mes Albës dhe Sejna, atëherë duhet Klodi ose Lëndrimi. Pesho Labinotin e ri dhe Benitën të e punu një rank për Klodin, se nëse e shini Labinotin e ri, shkon në dhomë në alt atje te Aurora edhe Sonita dhe fol me to për me mujt me qitë Klodin keq, që qysh po xhelozon ai, pse kjo po rrin me Lëndrimin, knena po dojnë me qitë Klodin që ai ka thonë vetë e kom një dashur, tash po ju jep hapësirë Benitës, Aurorës, Elionës e kështu me radhë. Shumë interesant, ndoket që këtu tu gatu kush pi treshës me dalë. Qysh po shihni ju qitë pjesë?